Më sot, unë gjithmonë bëj qef, jam e pushime, historikisht. Po? Për daljen e sotme, do t'a përcjell deri te dera. Do thonë ju, ku e di, kam besim te vetja, kam besim te vetja. Ok. Dua të falenderoj shumë për krahasit e mi, pa fund, pa fund dhe shumë për qafin. Dua të përshëndes e familjen time që zemra mu ka thardis. Zemra mu ka thardis. E di që keni shumë të shtirë me që ndruti zolum pa njerës të tujt ma doshën, po... E dini që kjo është gara më fund ditës. Mirë, kalujem të Enon. Mi bërë Bardisa. Mi më rama Enon. Për ty si kanë qenë këto dit, a jenë din angst për këtë nominim? Po, pak po. Po, si ditë e tjerë ka qenë, me gzim, kërcim, djes. Si ditë e tjera. Por, ethet e nominimit janë, edhe dje u knaqa shumë të zjarë i fundit. Ta një të presim, qofim. Nëse jetë të sonë të ajë që dalë, për çka do të vindë të maskeqte? Për çdo gjë, se unë, me sa e keni pa dhe banorë të unë, po shojnë maksimum. Unë po knaqem shumë, besoj, kam dhanë për ajë di sa kam jetu për formatin. Do mërzitesha, po, realisht po, do mërzitesha shumë. Lola? Edhe kjo javë si dy javët e tjera që ka kaluar. Nuk ka pas në ndryshim për ty? I vetëm ndryshim ansia është, se po të themi është gënjeshtër. Po mos kishim ansia, nuk ishim këtu. Për mu kjo program është ëndër dhe shpresoj të rrisa më shumë. Për çka do të vinte maskeqti, Lola, nëse ti ajo që sonte të dalë prej shtëpisë? Do humbja shansin tim më të bukur. Ok, kalojmë të personi tjetër, kalojmë të Suada. Mirëmbrëma Artisa, mirëmbrëma gjithëve. Mirëmbrëma. Si kanë qenë këto ditë për ty, Suada? Është televotimi dytë që je pjesëmarrëse. A ka pas diçka ndryshim prej televotimit që avës kaluar për ty? Mundon të meqin qafe, po s'ja dalin dot. A ka pas një moment që e ke ndi vetën angth për punën e këti nominime? Apo dhe të si kiqa, po je sigur të mvete? Për nominimin jam shumë e qetë, angthë më japim banorët, me bulizimet që mbojnë, me keqë trajtimin që mbojnë. Gjithë se si unë jam shumë e qetë për nominimin, sepse di sa japë në këtë shpi e sa kam përdonë akoma. Shumë që jam shumë e qetë. Nëse jetë sot ajo që dajë, për çka do të vendë të maskeqte? Do më vinë ma keqë sepse kam dhonë një premtim kalamajve të mi, që do fitoj këtë program, vetëm për këta do më vinë të keqë. Okej, Suada. Dine? Po pra, duar të kitja. Dine? Mi më rama Ardisa, për shëndetje për ty e për të gjithë atë që i ki ofër, dhe për të gjithë publikun që në shikojnë. Për mu, unë e njëjtë kam qenë, besoj së kom ndryshu shumë, qësh kam qenë fillim, qështu jam akoma, a e kënë gjej presionin, a kënë gjej angë? Sot e kom gjej pak, pak a shumë sot pak e kom gjej, për në rrishët djetëve tjera se kom gjej shumë. Për qka do të vind të maskeqë nëse jeti aj që dajë thonë të dine? Kuptohet, maskeqëmi do më vind të përsi cilin banorë, nëse rëzisht e kom përsi cilin, sepse janë këto, në është ta përlash, po që atë gjithë aty prapë nuk mundesh me urejt, sepse të urejsh dikanin, nuk mundesh me urejtë se rrish me atë banorë këtu, prape ka një të mirë, për se cili banorë e ka një të mirë. Edhe, në, nuk e njej, se cili e ka, e vërtet është kjo. Ti mundesh me menu shadush ki që, është me një mjemë, se cili banorë e ka një të mirë këtu. Ajë që ma banë punë mundi të mirë, nësë mi me thonë, ose Fatmirë, ose këti, ose sunja... O, dine, krejtë jenë të mirë atë mrena, krejtë jenë të mirë. Po, Kiqe e kryvëm do këtë të ndirët. Ok, kalojme edhe të Egzoni. Egzon? Përshëndetje Ardisa. Përshëndetje edhe për ty. Analista, nëse është atë. Java ka qenë shumë e mirë. Loja jam e ka fillu. Mishtri autoritetin të banorët. Jo me bo grupe, që shpecilsojnë ata që janë grupë. Ok. Soj përket nominimit nuk është shikon për presion. Nëse dalë sonë të... Falemderet për jush, falemderet për banorëve që më kanë respektu. Atë kishmet pëngë diqka? Kuptohet e japun. Ondra jam e në këtë format është fitore, normal që jam kishmet pëngë. Po gjithësësi e kishën drejt që ajo ma kishek atë mërzin, atë nërgozën, ajo që e më kalu dhe mësot, që më kalu shumë bukër, dhe jem të vazhdu të knoqë.
pa marë parasysh që dikush tjetër më mëndë që unë jam nervozë se kom i nota atë shka. Okej, masi jemi të te Egzana dhe je personi parë që ullë aty të ullësja parë, po nisim prej teja. Kush e meriton me dojtë thonta?